Unë me nuk të dua. Nuk me do. E dua një tjetër, lëm të mirë, or me lindë. Qaj me lotë, unë qaj për ti. Qushje, qushje, mirë të qushje. Anulu, anulu. Faleminderit, Merlin, faleminderit. Sindim, çikaram, ding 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 ding. Edhe kërësëm. Ko je më trajeme? Që... Ku së të nëznit? U, ku je më në bruda, e pos ke këmishën si të bombës tem? E, qa me bo, a je mirë? Mirë të? Mirë dhe që të më kanë pikë, love you Malseure, love you Malseure, dhe është po, po në janë, love you Malseure, e ka me im një dresë, qështë. E ka me im një dresë? Është i ketë po në vejsin, seriozisht, oj dres, shafuna dhe pja spjegaj qështë. Sa me minje. Qa ka të rej? Sa në të te. Ko ke pinë të flejtë, dajës. Shumë ke ishte qëta, se dhe është i po më thojnë kesh o kesh. Inim bre tresha e Kosovës, jeta po ola. Bërë të rejtë e kësëllës. Luje, luje. O daj, jam një po një, biznes. Një, bre. Mjerë, parë za tu më me hongër me kësi farë. Shtauga. Gogo. Oj, jam ba, dajës. Oj, jam ba, tu më me hongër, s'ka. 304 vetë, vani bërë më lajka, mos në aleni me 60 pikë të me malë së ura, sës. Qysh për të len? Qysh? Qysh për të len? Mirë, dojnë në aeroport jam. Kom bërë për Japonia në aeroport? Në aeroport Japonis. Je kom një jetë doj me bo një biznes. Je kom një jetë doj me blej rruza edhe penj. Edhe me ta qelë një fabrik, mi fonsu një 500-700 veta me shti rruza në penj. A, për është të thëru më dhe mu. A jetë. Edhe qështu, madam, ka një mejtë. Larisa, falemderit, Goviral, falemderit, Viki. Kush po vunë, be? O, zvunë kjo, o... E për kras? Kush me vujtë? Nuk po shumë, zhdar kjo fejmëne, me depresion. Zhdar kjo fejmëne, me vujtë, jure. E mi ka vo zëtë të natë mirat, përshko me vujtë. Në atë mirë ati ka, vëllë që është e drejtë, kështu e patë si lotë jashtë. A më pëndësën mu mi këputë pëjtë që jesën. Arti. Ati në fondë dhe me bonije, mës me dalë rruzat. Qatë punë në kiti, me këputë me bonije. A i e vlau malësaurës, po i drizje. Falem dhe i respekt edhe për krejt juve të ato që keni respekt. Da jo, të dilën jam... Laka, valim dhe. Të dilën jam pusht. Prej dilën e tek ne jam apet në Zvicër. Edhe kur
pedete, kur dush. Kresh ma bani telefon. Prej kushit i drizet e, o, kushere, o, i drez. Lema, lose, ta bo na fomën hazër, shte që vjen edhe ulesh në vend të imin, këtë rak, në vazhdar. I pas ke qitë vetit pun me ruza, jo, du me qeli në fabrikë. Hazër e kishë që jem, te vesh rej puno. Hazër e ki famun, kur të mërzitët punë në vesh, vjen qëtë të kulesh në vend temë, dhe i drize, u bëhu. I drize, po më shpreu. Respekt e i dres. Ola, Leja, emrin, shtë i dash, të i dres. Leje, njo që o konë i dres gjykëze. Qëja që i drize, po më shpreu, në originali. Po tëtë... Originali. Faleminderit që po më bën famën e Hazër. E më sa të nin my life se ka hi. Ka hi po i ka po bajat. Po ne më herët. A ti Idriza vlezërin e jua binau kemi. Binau. Më herët më vetëshin. Tash na jemi familjarisht ashtu drejt. Ta shqaz drejni ka pak halitët, a vete? A i ka dollë bishinë. Unë edhe malë së urja. Na imi familjarisht qështë, qatë qështë jemi jetë në reole edhe lajtë. Ude, kalëzaj. Për lëmi da ojë dhe qëtë lëuj. O, ba, gëveran, halim dhe. O, po ka otër, po ka bon. Po mi këmëra e roplani, pin një më dhejtja. Në të prita daj. Ku? E kisha pas këshirat... I pas ka vëllë daj. E kisha pas këshirat aeroplanin shakthajrat e mas në dy. Kur kam shku në hinë e dërzova kuferin online. E ditë check-inin e bonë online. E dërzova kuferin ketë. Kam hinjat e mrejnë atë shku të pasaportat. Ljeb gejtin sa kur konë. Se që t'jati. Kur e kam këshirë për shkob. Në 7.45. A unë e pinë një mëllajt në aeroport. Kërë kam qirë biletën ish paskon ajo shavet e kënej, 4 e 10. A unë të kujtu që... Kërë ka të pritë pa lidhje. Po, në valoj në dërë që tash kisha shku me kërë ma shpejt. I pashko u dhe da, da o të më gatë rauhën. Ura më gatë rauhët, kur të ma qesin kënej që shtu 4 e 10, nuk më i mira në fije gjësë ure sa i bje. Baby, falem dhe. Baby, ti. Oh, valla, se di. Idris, respekt, Idris. Këm ka ndodh halom.